un mund përshpreh me gjithësi dhe të shpreh të vërtetën tënde. Unë jetoj një jetë ku jam vetvete me gjithë zemrën. Fjala jam ka rëndësi. Fjalët e mi janë të fuqishme. U shpreh qartë dhe hapur. Unë flas me gjithësi, qartësi dhe besim. Unë flas me guxim, me dëmshuri dhe dashuri. Unë jam një komunikues i qartë dhe efektiv. Unë gjej mënyra krijues për të komunikuar vetën tim, idetë e mi, mendimet për të shprehur krijimtarinë tim. Unë jam i lirë. Kur flas, të tjerë më dëgjojnë. Unë i shtoj vlerë çdo bisedë kur marr pjesë. Mendimi është i mirëpritur, i nevojshëm dhe i vlefshëm. Unë mund të shpreh të vërtetën time. Unë mund edhe të qëndroj në heshtje dhe të shijoj paqen e thellë brenda me. Unë jam një dëgjues i mirë dhe u kushtoj vëmendjen të tjerë pa i ndërprerë. I vlerësoj fjalët e të tjerë. Unë qëndroj në integritet. I qëndroj besnik vetes time në gjithçka që them dhe bëj. Unë zgjedh të jem autentik dhe të sill me integritet. Unë kam guxim të jem vetja ime vërtet dhe autentik. Ndihemi sigur ta shpreh veten time të vërtet. Unë nuk kam nevojë të jem perfekt dhe e përqafoj veten time ashtu si është. Unë zgjedh të jem i sinqer dhe i guximshëm. Ndihemi sigur të shpreh të vërtetën time. Unë flas nga dashuria, guximi dhe e vërtetë. Unë flas me guxim të vërtetën time. Dhe u jap të tjerë fuqinë dhe besimin që edhe ata të flasin të vërtetën e tyre. Unë jam i qetë, i durueshëm dhe paqësor. Unë rezaton qetësi, paqë, mirësi. Unë e falenderoj aftësinë time për të qëndruar i qetë në të gjitha situatat. Unë zgjedh të jemi durueshëm me veten dhe të tjerët. Dëshmëria, integriteti dhe autenticiteti janë parimet e mia që më udhëzojnë. Unë i qëndroj gjithmonë besnik vetes. Kur shpërndaj fjalët e mia, u shpërndaj dritën time. Zëri, fjalët, idetë dhe prania ime kanë rëndësi. Bota ka nevojë për magjinë brenda meje. Unë flas me vetbesim dhe shpërndaj të mirën. Frymëzoj, fuqizoj dhe shëroj me fjalën time. Unë shpreh veten me krijimtari. E di se çfarë do them në çdo situatë. Mua më lejo të flas dhe të shpreh lirshëm, të dal në pa. Unë mund të jem vetja ime vërtet dhe nuk kam nevojë të më japin leje për të qenë vetvete. Unë mund të shpreh me gjithësi dhe të shpreh të vërtetën time. Unë jetoj
Mie, quiam vedbe, me gjithë zemën. Fjala im ka rëndësi, fjalët e mi janë të fuqishme. U shpreh qartë dhe hapur. Unë flas me gjithësi, qartësi dhe besim. Unë flas me guxim, me dëmshuri dhe dashuri. Unë jam një komunikues i qartë dhe efektiv. Unë gjej mënyra krijues për të komunikuar veten tim, idet e mi, mendimet, për të shprehur krijimtarinë tim. Unë jam i lirë. Kur flas, të tjerët më dëgjojnë. Unë i shtoj vlerë çdo bisedë kur marr pjesë. Mendimi im është i mirëpritur, i nevojshëm dhe i vlefshëm. Unë mund të shpreh të vërtetën time. Unë mund edhe të qëndroj në heshtje dhe të shijoj paqen e thellë brenda me. Unë jam një dëgjues i mirë dhe u kushtoj vëmendjen të tjerë pa i ndërprerë. I vlerësoj fjalët e të tjerë. Unë qëndroj në integritet. I qëndroj besnik vetes tij në gjithçka që them dhe bëj. Unë zgjedh të jem autentik dhe të sill me integritet. Unë kam guxim të jem vetja ime vërtet dhe autentik. Ndihem i sigur ta shpreh veten time të vërtet. Unë nuk kam nevojë të jem perfekt dhe përqafoj veten time ashtu si është. Më zgjedh të jem i sinqert dhe i guximshëm. Ndihem i sigur të shpreh të vërtetën time. Unë flas nga dashuria, guximi dhe e vërtetë. Unë flas me guxim të vërtetën time. Dhe u jap të tjerë fuqinë dhe besimin, që edhe ata të flasin të vërtetën e tyre. Unë jam i qetë, i durueshëm dhe paqësor. Unë rezaton qetësisë, paqë, mirësisë. Unë e falenderoj aftësinë time për të qëndruar i qetë në të gjitha situatat. Unë zgjedh të jemi durueshëm me veten dhe të tjerët. Dëshmëria, integriteti dhe autenticiteti janë parimet e mia që më udhëzojnë. Unë i qëndroj gjithmonë besnik vetes. Kur shpërndaj fjalët e mia, u shpërndaj dritën time. Zëri, fjalët, idet dhe prania ime kanë rëndësi. Bota ka nevojë për magjinë brenda meje. Unë flas me vetbesim dhe shpërndaj të mirën. Frymëzoj, fuqizoj dhe shëroj me fjalën time. Unë shpreh veten me krijimtari. E di se çfarë do them në çdo situatë. Mua më lejo të flas dhe të shpreh lirshëm, të dal në pa. Unë mund të jem vetja ime vërtet dhe nuk kam nevojë të më japin leje për të qenë vetvete. Unë mund të shpreh me gjithësi dhe të shpreh të vërtetën time. Unë jetoj një jetë ku jam vetvete me gjithë zemrën. Fjala ime ka rëndësi.
fjallet dhe mi janë të fuqish. U shpre, qartë dhe hapë. Unë flas me gjithësi, qartësi dhe besim. Unë flas me guxim, me dëmshuri dhe dashuri. Unë jam një komunikues i qartë dhe efektiv. Unë ndjej mënyra krijues për të komunikuar veten tim, idet e mi, mendimet, për të shprehur krijimtarinë tim. Unë jam i lirë. Kur flas, të tjerët më dëgjojnë. Unë i shtoj vlerë çdo bisedë kur marr pjesë. Mendimi është i mirëpritur, i nevojshëm dhe i vlefshëm. Unë mund të shpreh të vërtetën time. Unë mund edhe të qëndroj në heshtje dhe të shijoj paqen e thellë brënda me. Unë jam një dëgjues i mirë dhe u kushtoj vëmendjen të tjerë pa i ndërprer. I vlerësoj fjalët e të tjerë. Unë qëndroj në integritet. I qëndroj besnik vetes tij në gjithçka që them dhe bëj. Unë zgjedh të jem autentik dhe të sillë në integritet. Unë kam guxim të jem vetja ime vërtet dhe autentik. Ndihemi sigur ta shpreh veten time të vërtet. Unë nuk kam nevojë të jem perfekt dhe përqafoj veten time ashtu si është. Unë zgjedh të jem i sinqert dhe i guximshëm. Ndihemi sigur të shpreh të vërtetën time. Unë flas nga dashuria, guximi dhe e vërtetë. Unë flas me guxim të vërtetën time. Dhe u jap të tjerë fuqinë dhe besimin që edhe ata të flasin të vërtetën e tyre. Unë jam i qetë, i durueshëm dhe paqësor. Unë rezaton qetësi, paqë, mirësi. Unë e falenderoj aftësinë time për të qëndruar i qetë në të gjitha situatat. Unë zgjedh të jem i durueshëm me veten dhe të tjerët. Ndershmëria, integriteti dhe autenticiteti janë parimet e mia që më udhëzojnë. Unë i qëndroj gjithmonë besnik vetes. Kur shpërndaj fjalët e mia, unë shpërndaj dritën time. Zëri, fjalët, idet dhe prania ime kanë rëndësi. Bota ka nevojë për magjinë brenda meje. Unë flas me vetbesim dhe shpërndaj të mirën. Frymëzoj, fuqizoj dhe shëroj me fjalën time. Unë shpreh veten me krijimtari. E di se çfarë do them në çdo situatë. Mua më lejo të flas dhe të shpreh lirshëm, të dal në pak. Unë mund të jem vetja ime vërtet dhe nuk kam nevojë të më japin leje për të qenë vetvete